Unë me qenë se kam qenë për para këtu, po kam qenë në cilësi tjetër. Unë po shoh ndryshimet më dha që janë bërë mas në investime dhe në përmirësimin edhe të asortiment edhe të dizajnit të prodhimeve. Edhe është mirë që shohim këtë, sepse me këtë qëmë shtoria Hilmeti po bëhet konkurruese edhe në vend edhe konkurruese ndaj prodhimeve tjera. Ne konsiderojmë se ka nevojë të bëhen ndryshime esenciale në edhe në fushën e prodhimit të qumshtit, por edhe në bujqësinë tërësi. Prandaj edhe ne kemi disa prej orientimeve tona të cilat i konsiderojmë se janë dallueshme në krahasim me ato që kanë qenë deri më tani. Ne konsiderojmë se duhet domosdoshmërisht me ndryshu krejtësisht proporcionin e prodhimit të qumshtit, mirë që furnizimin e vendit ta bëjmë kryesisht me prodhim vendor të qumshtit, që të investohet në prodhimtarin primarë të qumshtit, të investohet në përpunimin e qumshtit, edhe të subvencionohet qumshtit. Dhe orientimi jonë është që të subvencionohet 100% qumshti, në mënyrë që pas të efektet për këti subvencionimin nga qeveria të arrijen përmes punësimit edhe përmes efekteve tjera multiplikative zhvillimore, sepse është e papranueshme që ne të importojmë gjatë vitit të rreth 80 milion euro qumsht, ose të importojmë të 10% të qumshtit. Mirë po krahas kësaj, pastaj edhe të krijojmë hapësirë për investime, të cilat do të jenë të lirueshme krejtësisht prej TVSH-s, edhe makineria dhe importet e tjera, dhe gjitha importet që na janë të lidhura me zhvillimin e bujqësisë edhe të prodhimit qumshtit jenë të liruara edhe nga dogana edhe nga të vëshëja, sepse hulumtime tona të regojnë që ato do të rikthehen përmes prodhimit brendshëm, përmes voglimit importit edhe përmes punësimit më të. Ne parashohim që përmes politikave fiskale cilat ne do të aplikojmë edhe masave ekonomike, si që është subvencionimi i ploti kamatave ose normave të interesit për kredit që marën prodhuesit, gjitha fushave të bujqësisë, rritja subvencioneve të drejtë për drejta për prodhues, për tri herë në krahasim me atë që e kemi tash, neve mund të sigurojmë që investimet në bujqësi për 4 vite të arrijnë vlerën për 1 miliard 200 milionëve, edhe që në bujqësi punësohën në rrëtë 120.000 vetë, edhe punësim të regullë dhe punësim sezonalë, edhe ne do të stabilizojshim tërsisht këtë pjesë dhe do tjetë konkurruese me vendet e tjera. Tu në nënkuptu edhe këtë kërkesën e juaj që se keni vetëm ju këtu, po kanë edhe prodhuesit tjerë që duhet të ndërmirën masa edhe politikave tatimore edhe doganore, përgjithësi politikave fiskale, cilat në sezonat caktuara prodhuesve tonë du të njapshin për parësi edhe do të imbronin prej konkurencës jo lojale që ashtë prej që ashtë. Të do të përgjë kështu në pikat shkurta orientimet që ne kemi, dhe cilat i kemë punuar me ekspert, dhe cilat mendojmë se funksionojnë, dhe mund të implementojmë dhe të qenë vetëm premtime, po e nësë gjanët cilat me në marveshje me ju, sepse pa ju kërgjësën bojnë, pa prodhuesit, dhe pa matin e gjdo ditëshme të efekteve cilat arjen mund të qojnë për to. Më ndirë të një rëjë shumë sukses, ju rëjë shnet, rëjë një biznis të mirë edhe që të keni përkrahin e pjotë. Faleminderit.